Situata alarmante nga zjarret në disa zona, ushtria ndërhyn në Seman, ndërsa flakët po shkrumbojnë në pyjet edhe në Shëngjin dhe në Fushkruj. Tjetër ngjarje rënd kriminale në Elbasan, një lokal në qendër të qytetit sulmohet me tritol gjatë natës nga shpërthimi vetëm dëme materiale. Qeveria u bën thirrje njerëzve të pranojnë normalitetin e ri të sjellë nga koronavirusi, maska dhe distancimi janë me detyrim. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës. Këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus filloi më njëherë me zhvillimet kryesore të ditës. Flakët e fuqishme të zjarrit po vazhdojnë të shkrumbojnë në pyjet në Seman të Fierit, ku forcat zjarrfikse nga tre qytete nuk po ja dalin të izolojnë vatrën. Në aksion u përfshin edhe forcat e ushtrisë, por ndërhyrja është e vështirë për shkak të terrenit. Situatë problematike edhe në Shëngjin dhe në Fushkruj, ku zjarret po prekin zona turistike. Në zonën e pyllit të Semanit në Fier, situata e zjarrit vazhdon të mbetet alarmante. Që prej 3 ditësh në vendin e quajtur Godull, flakët vazhdojnë të përhapen duke përfshirë sipërfaqe të mëdha. Për suarjen e flakëve janë angazhuar të gjitha forcat zjarrfikse nga Fieri, Patusi e Roskoveci, ndërkohë që prej mbrëmjes të SH-s kanë mbërritur edhe forcat e ushtrisë. Jemi në vazhdim të procesit të fikje zjarrit në zonën e Semanit. Sipërfaqja mund të jetë rreth 20 hektar që ka kaluar zjarri, por djegja është sipërfaqësore, digjen vetëm shkurret e thata dhe nën pylli, siç quhet zakonisht. Pemët e larta nuk janë dëmtuar dhe kjo është fat i mirë që zjarri nuk arrin të krijojë domethënë flak të mëdha, por ecën nën pemët e mëdha. Por situata mbetet e vështirë për të vënë në kontroll, pasi flakët favorizohen nga era dhe temperaturat e larta. Po ashtu, terreni është i pafavorshëm për kalimin e mjeteve të zjarrfikësve. Në mënyrë të vazhdueshme i fikin vatrat, por duke avancuar, sigurisht edhe nga era dhe nga temperaturat e larta, rindizen, reaktivizohen dhe sot jemi, si që shifni, në fazën më pendimore, tani këte që besoj se do ta kontrollojmë gjatë orëve në vijim. Në Shëngjin, përhapja e zjarrit po rrezikon një nga zonat më të bukura turistike të qytetit, të njohur si Rana e Hedhun. Flakët janë shumë afër kurorës së kësaj zone, ndërsa nuk ka ende asnjë veprim për shuarjen e tyre. Situatë shqetësuese vazhdon dhe në nikël të Fushkrujës, ku sipërfaqe të mëdha me shkurre e pemë janë ndjekur duke lënë pas tokë të shkrumbuar. Ministre e Mbrojtjes Olta Gjaçka, me anë të një postimi në rrjetet sociale, tha se betejë për shuarjen e zjarreve nuk është vetëm e forcave të armatosura, por e të gjithë qytetarëve. Vatrat e zjarrit në të gjithë vendin ndërkohë kanë shkaktuar dëme të mëdha në masivet pyjore, por rrezikojnë edhe parqet kombëtare. Zyrtarët kërkojnë ndërhyrje më të shpejta nga bashkitë dhe nga emergjencat civile, po ashtu ndëshkim të atyre që vën flakën pyjeve. Zjarret e shkaktuara nga dora e njeriut kryesisht për të hapur kullota të reja për bagëtit, po rrezikojnë seriozisht ekzistencën e parqeve kombëtare. Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, Zamir Dedej, vuri në dukje edhe mungesën e stafit për të përballuar këto situata shkatëruese për ambientin. Sipas tij, zonat e mbrojtura monitorohen nga ekspertët, të cilët në kushtet kur zjarri del jashtë kontrollit, kërkojnë ndihmë nga emergjencat civile. Sigurisht që kemi mangësi në kapacitet njerëzore, edhe në mjete, të cilat duhet të bëjnë të mundur fikjen e zjarrit. Ne kemi një rreth 60-70 kostume për luftës kundër zjarrit në të gjithë territorin, rreth 300 veta që jemi ne, domethënë kemi të shpëndarë në të gjithë territorin. Zjarret tona janë kryesisht janë shpëndarë Shkodra, domethënë ka pas pjesën e Velipojës, parkun e Velipojës, ka qenë diçka në Theth, Valbona ka pasur një dy raste. Në Berat ka pasur, në Dibër ka pasur, në Lur kishim së fundi një zjarr para dy ditësh në Lur. Dedej shton se pandëshkueshmëria është katalizator që po nxit vendosjen e qëllimshme të zjarreve. Sipas tij janë shumë autorë që janë identifikuar dhe nuk janë dënuar për këto krime. Organet e drejtësisë duhet fillojnë të bëjnë një punë më tashmë. Kemi pasur raste që ne kemi identifikuar barjun, i cili ka qenë personi vetëm që ishte në zonë, duhet filloj që njerëzit të dënohen.
nuk ka rrugë tjetër, leonisë duhet futen në burg nëse ndezin një zjarr sepse shkaktojnë dëmet. Sot ligjet edhe me ndryshimet që bën kodin penal janë vepra penale, kështu që mendoj që ka ardhur rasti, ka ardhur dita që ne vetë jemi shumë më të ashpër me njerëz që shkaktojnë dëmtime të tilla. Vetëm në muajin korrik, në të gjithë vendin janë shënuar plot 168 vatra zjarri, ku pjesa më e madhe kanë qenë të qëllimshme. Një sasi tritoli ishtë përtheu gjatë natës duke u gdhire marta në një lokal në qëndër të Elbasanit. Fatmirësisht, shpërthimi i fuqishëm shkaktoi vetëm dëme materiale. Policia dyshon se shkaki krimit është konkurenca ose kërcënimi për biznesmeni. Pas vrasjeve të bujshme të ndodhura ditët e fundit, duke se qyteti Elbasani nuk po gjen qetësi. Një sasi lëndë plase ka shpërthyer orët e para të mëngjesit të kësaj të marte pranë një lokali në qëndër të qytetit. Shpërthimi ndodhi rreth orës 4 në lokalin e ish-futbollistit Mateo Toçi, në lagjen Luigi Gurakuqi. Eksplozivi ishte vendosur në pjesën e jashtme të lokalit, ndërsa ka shkaktuar vetëm dëme materiale. Ndërkohë dy prej pistave që policia po heton janë ajo e konkurrencës, pasi lokali ndodhet në një nga zonat më të frekuentuara të qytetit, si dhe një kërcënim i mundshëm i autorëve për pronarin e biznesit. Uniformat blu kanë sekuestruar filmimet nga kamerat e sigurisë për identifikimin e autorëve. Vrasja e një taksisti 71 vjeçar në rrugën e Rinasit është ende një mister për hetuesit. Ata nuk kanë ende një emër të dyshuar, pasi viktima nuk rezulton të jetë person me precedent penal apo të ketë patur konflikte. Ky është 71 vjeçari Abdullah Budla, taksisti i cili u ekzekutua në mënyrë mafioze pas ditën e së hënës pranë kryqëzimit të Rinasit në Fushprez. Policia ka shoqëruar disa persona në lidhje me ngjarjen, por ende nuk ka asnjë emër konkret si autor të dyshuar për këtë ngjarje. Dyshohet se viktima u qëllua me armë nga një automjet. Madje autorët janë siguruar që të mos lënë asnjë gjurmë. Edhe gëzojat nuk janë gjetur në vendin e ngjarjes. Të shtënat me armë janë dëgjuar nga kalimtarët dhe banorët e zonës, të cilët kanë njoftuar policinë. Banorët e zonës shprehen se familja Budla nuk kishte konflikte dhe ishte familje e rregullt. Unë isha këtu ke punën, djova krisim automatiku. Pastaj u lërbum dia, unë djova krisim, djova zhurmën e shtënave. Abdulla Budla është ne njohim si njeriu jo problematik, s'ka pas asnjë lloj problemi, asnjë lloj halle, asnjë ngatres, as me komshinë me njëri. Ne jemi të habitur, të shokuar nga kjo ngjarje që ka ndodhur. Ne nuk i dim as gjë të keqe. Efektivët blu po hetojnë gjithashtu nëse viktima ka patur kohët e fundit ndonjë konflikt. Gjithashtu, burimet shtojnë se policia po verifikon edhe aktivitetin e dy djemve të viktimës që jetojnë në Itali. Viktima u qëllua me 8 plumba, ku gjeti vdekjen e me njëhershme. Autorët janë larguar në drejtim të paditur. Një i ri nga Tadzhikistani, i cili u arrestua muaj më parë në Tiranë, u ekstradua drejt Gjermanisë, ai akuzohet si drejtuesi një grupi ekstremist që kishte planifikuar sulme terroriste në disa vende të Evropës. Në ditën e parë të punës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua me komisionin që do të bëjë vlerësimin e kandidatëve për deputet. Në postimin në rrjetet sociale, kreu i opozitës shkruan se seleksionimi emrave të propozuar nga antarësia është vetëm faza e pare për zgjedhjes së kandidatëve për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Mirënjohje Basha i shpreh çdo antari për evidentimin e kandidatëve që do të përbëjë një korpus të rëndësishëm në qeverisjen e ardhshme të shqiptarëve nga Partia Demokratike dhe alatët e saj. Me modelin më të mirë të përzgjedhjes së kandidaturave me programin shpresëdhënës qeverisës, motorët e ndezur të fushatës tonë, shkruan lideri i opozitës, po çojnë përpara procesin e pashmangshëm të rotacionit politik. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu bëri sot thirrje për të pranuar normalitetin e ri që ka shkaktuar pandemia. Ajo risolli në vëmendje detyrimin ligjor që kanë njerëzit për të vendosur maskën dhe për të ruajtur distancimin fizik. Pandemia e koronavirusit sipas qeverisë ka krijuar një normalitet të ri që sipas autoriteteve duhet zbatuar nga të gjithë, madje edhe me detyrim. Në një apel për qytetarët, ministra Ogerta Manastirliu kërkoi që njerëzit të përshtaten me realitetin e sjellë nga COVID-19. Normaliteti i ri kërkon ta shohim distancimin fizik
jo si një mënyrë për të larguar nga të dashur, por si një mjet për të treguar edhe më fort dashurinë, duke I mbrojtur. Normaliteti I ri kërkon të përdorim maskën, kudo, në çdo ambient të mbyllur, tashmë vendosur me ligj. Një betejë e gjatë ka filluar prej më shumë se 140 ditësh në spitalet infektiv dhe në spitalin Shef Qetndroqi dhe puna e ekipeve heroike të mjekëve dhe infermierëve tan po shpëton me qindra jetë njerëzish. Qindra persona të tjerë të infektuar asimptomatik po trajtohen në distancë nga strukturat e tjera shëndetësore jashtë spitaleve. Mjekët e familjes gjithashtu janë duke ndjekur shëndetin e mbi 1000 qytetarëve të prekur nga COVID-19. Shtimi I kapaciteteve në strukturat spitalore, si dhe I bluzave të bardha, është strategjia e zgjedhur për të përballuar sezonin vjeshtëdimër nga SARS-CoV-2. Gjykata e Tiranës vendosi që të nisë procesin gjyqësor për Griseldo Kusin I akuzuar për vrasjen e Indrit Çelës në gusht të vitit 2019. Të pandehurit e tjerë për këtë ngjarje të rëndë janë Albano dhe Bujar Kusi, Ferdinand Bakalli, Luan Çaka dhe Ali Sula. Ata akuzohen për moskallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Gjashtë të pandehurit për vrasjen e 26 vjeçarit kërkuan gjykim të shkurtuar. Indrit Çela u vra më 23 gusht në një vilë në kryeqytet ku po punonte për të rregulluar kondicionerin. Ngjarja e rëndë ndodhi pas një konflikti me dy vëllezërit Kusi, të cilit ishin të pakënaqur për punën e bërë. £42,000 cash të padeklaruara janë sekuestruar në degën doganore të Rinasit. Kapje shumës nga strukturat doganore së bashku me policinë kufitare erdhi si rezultati kontrollit të pasagjerëve të linjës ajrore Luton-Rinas. Punonjësit konstatuan se një prej udhëtarëve kishte të fshehura në valixhen e tij £42,000, të cilat u bllokuan në cilësinë e provës materiale. Policia ndërkohë po kryen hetime për të zbuluar origjinën e këtyre parave, ndërkohë që poseduesi I tyre akuzohet për mos deklarim të të hollave në kufi. Këtu kemi përfunduar dhe me lajmet e drekës, faleminderit dhe në u takofshëm.